Projekti për rrugë nacionale Prishtin-Pejë, saktësisht segmenti prej Zahaqit e deri në brendësi të qytetit të Pejës, pritet të përfundojnë afatin e parashikuar e që është fundi i 2017-s. Të paktën kështu beson ministri i infrastrukturës Lutfi Zharku dhe kryeministri i Kosovës Isa Mustafa, të cilët sot gjatë ditës e vizituan këtë pjesë të rrugës. Kryeministri është shprehur kënaqur për zhvillimin e projektit, duke thënë se zgjerimet, sidomos në hyrje të Pejës, do të lehtësojnë trafikun e qytetarëve. Zuar që tani në komunën e Pejës po zhvillohet ky projekt, i cili është kontraktuar më parë, sepse do të zgjerohet hyrja në qytetin e Pejës, do të bëhet shumë e përshtatshme edhe për qytetarët e Pejës, por edhe për gjithë ata që vizitojnë këtë qytet shumë të bukur turistik që meriton një vëmendje të veçantë. E ministri Lutfi Zharku ka treguar se projekti zërimit të kësaj rrugë është afro 10 milion euro dhe beson në përfundimin e saj në afatin 2 vjeqar. I kemi 3 lote në gjasi për 8.7 km, gjithë investimi është 9.9 milion euro, këto janë disa kontrata që janë nënshkru pak ma herët, por mishtate vitin e kalium kemi pas disa probleme që pronsore, që probleme të riprojektimit projektit në bashkëpunim me komunën e Pejës. I kemi zgjidhë gjitha qështet që i kanë ngritë qytetarë dhe çështje që kanë bënë me një planifikim apo me një rregullim shumë më të mirë urban të Pejës. Ndërsa kryetari i Pejës Gazmend Muhaxheri ka falendëruar qeverinë për kontributin që ka dhënë për qytetin e Pejës, duke thënë se kanë në plan edhe asfaltimin e 104 km rrugë në brendësi të Pejës. Duhet me falendëru kryeministrin edhe ministrin e infrastrukturës për kontributin e dhënë në ndërtimin e infrastrukturës rrugore në komunën e Pejës. Ne në Pejë këtë vit do të asfaltojmë 104 km rrugë në përfshatra, në qytet dhe në bjeshtë rrugore. Në këtë vizit, kryeministri Mustafa ka folur edhe për takimin e djeshëm me bashkëpartiaket e tij. Ai ka shprehur edhe një herë bindjen se askush nuk ka sjellë prova konkrete që dëshmojnë se Kosova po humb tokë me demarkacionin.